Në eventin e Londrimit sonte nuk mungon as Benita, përshëndetje Benit. Po ndryshe Bugatti. Bugatti, po ndryshe. Tregon pse i ke thyrë rregullat sot jarën me të bardhë. Pse mos me i thy Butrint? Për mu thy jom bo, Benki zakonisht i then. Krejt me të zeza, do me thonë vishte me të bardha, ma shumë bukur po dukesh. Okej, pse jo? Apo dokna bukur? Si gjithë. Faleminderit. Kush u kujdes për ty sot se shumë bukur po dukesh? U kujdes Dafina Neziri, si gjithmonë e dua. Mua. Okej. Tregom me kanë erdhe sot. Edhe hymja ke shumë e veçantë se e pash që krejt mediat, krejt vëmendjen sonte e morë ti. Zakonisht jam mësu me këtë aurën tam si gjithmonë, po sot jam marrë me dy njerëz e veçantë që zakonisht i kam gjithmonë me mu. Kështu që nuk është diçka e re. Ama ke speciale. Se di, për mu ndoshta, për mu jo, për tjerë, për mu e zakonshme, se u lidha. Në intervistë që e ke premtu që sa kur po vjen? Intervista shumë shpejt, po besoj javën që vjen, po senet e mira vinë ka dalë, kështu që do të me pas pak durem. A me të pyet ku të kush? Jo, mos pyet shumë Butrint se s'ban, së mirë. Faleminderit shumë që u nale edhe nuk pata nevojë me të ardhë për mas heq. Jo, zakonisht na e kena punën e përbashkët edhe nuk është nevoja me t'ik, kështu që vjen mirë edhe mu. Faleminderit Ciao. shumë, shihemi. Mua, ju dua.